Ne jemi ekipi televizionit dhe kemi ardhë me marrë ndonjë informat për Besytnit. Fshati Domaj, që është qendër e bajrakut të Tetrinës. A ke diçka konkrete? Në këtë vis malor të lumës, në këtë fshat të vogël, lindi legjenda e fundit e legjendave të kësaj krajine. Bajraktari i lumës, mua më duket mjaft interesant. Plot interneti është me dhëna për të. Bota e njeh e gjitha. Ne s'kemi bërë asgjë. Mbaroj kamerën. Leo. Në rrezik jo. Asgjë e cila është punuar nga dora e njeriut, nuk mund ta dëmtoj atë që ka lindur me këmish. Pse e quaj njeriu me këmish? Bajraktar do të thotë ai që prin me bajrak, me flamur. Personazhi del të jetë kyç në Ballkan për luftën kundër boshtit Berlin, Tokyo, Rom. Kuptohet se kishte kaluar mbi 200 beteja lufte dhe asnjëherë nuk ishte plagosur dhe as vrarë. Thuhet edhe kemi dëgjuar fjalë të shumë llojshme, si nuk e merrte plumbi dhe nuk mund ta vriste askush. Kush është ky njeri? As mbreti Zog, as Serbia, as Italia fashiste, as Hitleri, as Tito. Producenti më lajmëroi se reportazhi është pezulluar. Mund të humbim vendin e punës. Dëshmitarët janë çdo dhe s'kemi ku marrim informacion. Ditë që marr telefonata nga njerëz të ndryshëm, dhe më kërcënojnë që ta ndaloj këtë film. Se duket se mi të mikë pritëm tu. Në intervista në intervist, nga faktin argumenti jemi thelluar shumë një gjarë. Pas e 20 vjetë pas dekes ti, mund të dalin të vërteta.